nëse ti vjen Claudia Nduro me gjithë bagazhin tim, me eksperiencën time në Europë dhe me gjithë kupën që Farruku thoshte, kupat në Shqipëri e dim ne si fitohen. Po pse nuk e fitove ti Farruk një kupë tani, kur e di si fitohen Shqipëria në Kosovë? Tek ekipet ku po trajnon. Pyetje për Farrukun. Se vdoani ku? Ke qenë në një studio me një ish futbollistin tim, me Arber Prekazin, kur unë isha trajneri i Gjilanit tani më vonë. Dhe ishte Arber në studio, dhe tha, na ka ardhur një trajner shumë i mirë, unë e njoh menaxhim. Farruku tha, si futbollist ka qenë Duro i mirë, se si trajner nuk e di. Po ka fituar Duro, tha, ka edhe kupa, i thot Arber Prekazi, se futbollistët janë shumë të vëmendshëm. Më kupton? Farruku i tha, e dim ne si fitohen kupat në Shqipëri. Si fitohen kupat në Kosovë? Tu dënuk, 10 vjet të mos më marr pjesë në Evropë. Kush? Skënderbeu. Te kuksi kam qenë, nuk e kam qenë trajneri i Skënderbeut. Shqipni. Nuk e di. Po, unë kam qenë trajneri i Kuksit. O Duro, mos na kallë ti. Jo, trajneri i Kuksit. Jetë na mos i qeroq ata skuta krejt, apo kupton dorë diku tjetër krejt. A ke fitu kupa, s'ke fitu është çertë jote. Po. Fjalën që ti e di ti si fiton. Zbeshta mund të ndërlidh. Po. Fjalën që ke dhënë tim kanë drejtues se serb. Po. Tash po mënuhesh me mjegullov. Jo, më ashtu nuk kam drejtues. Se ka humbur buktë, nuk bëmi dhon, nuk ka ti mundesh të tërtër me dhon. Po, su kanë drejtue. Un buk ha nga këmbët e mia, nga hapësia ime. Oj, zhola han gjithmonë ti. Sa ti zhola, po kupton. Po te që ke dhënë. Ti që ke dhënë është i keq. Ti dush me dhon buk ha nga hapësia ime, më fal. Ose nuk e kanë dhënë ti që dësh me dhon. Ti të kanë drejtuar është dy njerëz aty, po se zer, nuk mundesh më kanë drejtu. Po si është ai trajtim? Po është nuk pajtona me trajtim unë. Po, ai është mundesh më dhon kanë drejtuar se zer. Po ai është shefi i siguritetit ishte. Sa nuk e di ku është tani. Shefi i siguritetit stadiumit i lidhur me njerëzit e klubit Ferronikeli. Duro, besoj që fjala që ke dhënë, termi që ke dhënë. Po ti nuk di akoma më kesh mova, sa çka kanë thënë dhëm në çveshë, se ti nuk i ke pamje. Jo, nuk e di. Se nuk hyn kamerat e dhomat. Jo, nuk e di. Atëherë, a jam unë si trajner mova? Duro, a kemi hallin që ekipi të bëj rezultat? Nuk e përkënoj. Ne kishim humbë ndeshje. Unë hyrë takoj futbolistët që ti motivoj për ndeshjen tjetër, më kupton? Nuk e përkrojnë. Dhe në dhomën e çveshjes vazhdojnë po e njëjta situatë, vazhdojnë kërcënimet, vazhdojnë kërcënimi familjes time, vazhdojnë kërcënimi se nëse së shore vone, inshalla goca ime ka fjetë gjumë tani s'po na dëgjon, se janë të gjitha janë pasoj to, shkak, pa, rjesht, që juve këtu tani, prandaj i thash lecit, mos u nxito, mos u gabo, ti zemrën time mos e lëndo. Dëgjoj profesorin Klodin. Klodin, kemi përpara 25 futbollistë. E di pse mos e lëndosh, sepse